Tefta Tashko Koqo, e mahniqmja lirike, nga Leonard Vejzi. Tellal Trifoni bërtiste sa mundi në përkasa banë lushnjës, që askusht të mos mbeti i pashkuar të repet e qashis, ku dy hanemet e ardhura nga Tirana. Njëra do të këndonte dhe tjetra që do të loste me hope aman aman, në një saze sa një hambar, do të kënaqtin Miletin me këngët e tyre. Veç atë këngën, zare trëndafile që ma bëre me hile, a më qafsh për nuk e kënduat. Ishte kërkesa e vetme e Tellal Trifonit, trituar këngëtares me diplom nga Franca dhe pianistes që kishte studiuar në Austri, të cilat kishin lënë rrugët e asfaltuara të Evropës për të zhytur në baltrat e kënetës ku mushkonjat anafele dhe ato të llojit koleks bënin kërtin. Ajo që e ka kthendur portretin e saj në mendjen e çdo shqiptari, duke i bashkëngjitur dhe interpretimin e mahnitshëm të këngës qytetare, i atribuohet filmit Koncert në vitin 1936 të regjisorit Semir Kumbaro e me skenar të Kiço Blushit. Subjekti i marrë nga tregimi i baltrave të Myzeqes, shkruar nga Dimitër Shuteriqi, në rolin e Donika Prokopit, që supozohet të jetë këngëtarja e famshme lirike Tefta Tashko, luan Manushaqi Qinami, ndërsa shoqëruesja e saj në piano Eleni Jankollari e luetur nga Margarita Xhepa, supozohet të jetë pianistja Lola Aleksi, që në atë kohë i jep të mësim në Institutin Nëna Mbretresh. E ndërkohë, ky ishte veç një film artistik me episode nga jeta e këngëtares së shquar lirike. Ndërkohë që shtypi i viteve 30 të shekullit kaluar kishte shkruar se Tefta Tashko ishte talent i lindur, apo kishte lindur me zërin e saj angjëllor. Cilësitë. Tani më ajo është kthyer në një legjendë. Cilësitë vokale të saj ishin të jashtëzakonshme. Zëri i saj ishte spektakolare me një ngjyrë të çuditshme. Nga specialistët është cilësuar herë i çiltër dhe i ëmbël, dhe herë timbrimi kulluar si uji që zbret nga mali. Gjithçka përpunohej mes kordave të saj, merrte një shtrirje diapazonale prej 2 oktavash e gjysmë, ndërsa ngjyresa dhe vibrimet, së bashku me nivelin profesional, i krijonin mundësi sopranos shqiptare të interpretonte pa vështirësi çdo lloj pjese, nga ato popullore të përpunuara e deri tek arjet më të vështira nga opera klasike. Jetëshkrimi. Në jetëshkrimin e saj zyrtar thuhet se Tefta Tashko Koqo u lind në Egjipt më 2 nëntor 1910. Ajo ishte dhe mbetet një këngëtare e shquar lirike në interpretimin e këngës popullore qytetare mbar shqiptare dhe artiste e popullit të Shqipërisë. Tefta Tashko ishte vajza e patriotit të shquar shqiptar nga Frashëri i Përmetit, Thanas Tashkos, i cili prej vitit 1910 që vendosur familjarisht në Egjipt. Me vdekjen e babait më 1915, familja kthehet në Korçë në vitin 1921. Këtu janë aktivizimet e para të Teftës si këngëtare. Data 26 qershor 1926 njihet si dalje e saj e parë në publik me një koncert. Në shtator të vitit 1927, Tefta Tashko me gjithë familjen vendose në Montpellier, Francë, ku ajo filloi dhe studimet muzikore, për t'i vazhduar ato me sukses në Konservatorin Superior të Parisit. Në vitin 1930, bën incizimet e para muzikore pranë shoqërisë diskografike Pathé Paris, si pjesëmarrëse në grupin e këngëtarit të shquar të polifonisë himariote Necho Mukon. Në përfundimin e studimeve, Tefta kthehet në Ade, ku më 26 nëntor 1935 shënohet edhe koncerti i saj i parë si këngëtar profesioniste në Shqipëri, koncerte të cilat ajo i dha në shumicën e qyteteve shqiptare. Pikërisht në këto vite, Tefta futi në programet e saj krahas arjeve lirike të autorëve të shquar botror si Mozart, Gounod, Schubert, Verdi, Donizetti, Pergolesi, Bellini, Puccini, Rossini e të tjerë dhe këngët popullore shqiptare, si pjesë integrale e kulturës muzikore popullore shqiptare. Janë 89 këngë popullore të gjitha qyteteve të Shqipërisë që Tefta e kishte në repertor dhe 36 prej tyre ajo i regjistroi në pllaka gramafoni në vitet 30, 37 dhe 42 në Paris të Francës dhe Milano të Italisë. Ndërto përmendim Bilbil Çapkëni, Qante Lulje Lulen, Kenke Nuri Bukuris, Asa Man Më Lule, e të tjerë. Njihet tani më fakti se Tefta Tashko i ka mbledhur një shumicë këngësh drejt për drejt nga goja e muzikantëve popullor të vendit tonë. Një gjë të tillë e provon edhe pjesëmarrja e saj së bashku me këngëtaren tjetër të shquar Marie Kraja në festivalin e folklorit të mbajtur në Firenze, Itali, më 30 maj të 1939, krahas këngëtarëve dhe muzikantarëve të njohur popullor të atyre viteve. Në listën e gjatë të këngëve të kënduara nga Tefta, do të bashkëngjisnim edhe këngët popullore të përpunuara nga kompozitori Cristo Cono me poezi të Lazgush Poradecit, si për shembull Kroi i fshatit ton, apo Kur më vjen burri nga stani. Në vitin 1945, Tefta këndon në operën e Beogradit, me shumë sukses, rolin e Mimis nga opera Bohem e Puccinit, dhe atë të Rosinës nga opera Berberi i Seviljes i Rosinit.
shtypi vendas e cilësoj si një këngëtare të rangut të lartë. Në fund, Tefta Tashko u martua me Kristaq Koçën, çifti pati një djalë, Eno Koçën, një dirigjent i suksesshëm më pas. Me hapjen e shkollës së parë muzikore në Shqipëri në vitin 1946, Tefta Tashko nisi të jap mësime në degën e kantos, por një sëmundje e rëndë i ndërpreu aktivitetin. Vitin e fundit të jetës ka qenë vazhdimisht në ndikimin e kësaj sëmundje. U nda nga jeta në Tiranë më 30 dhjetor 1947, në moshën 37 vjeçare. Pianoja personale e Tefta Tashkos tashmë është pjesë e Muzeut Historik Kombëtar, pasi ka qëndruar dhe është përdorur nga breza mësuesish dhe nxënësish të Liceut Artistik Jordan Misja në Tiranë. Sot, ajo mban titullin e lartë Nderi i Kombit.